Sa gjasa kanë zgjedhjet në Imar të përsëriten, këtë duket se do të vendos hapja kutive të votimit dhe konfirmimi materialeve zgjedhore të tyre që u vendos në mbledhjen e Komisionit të Ankesave dhe Sankcioneve në KQZ dy ditë më parë. Ankimimi u bën nga koalicioni Bashkë Fitojmë, sipas të cilve, edhe pse nuk ju lejuar rreth 6000 personave të kenë të drejtën e votës për mungesën e një dokumenti të vlefshëm, diçka e tillë mund të ketë ndodhur. Si ishin zgjedhjet në Imar? E diskutojm në vijim Erges Xhemullarin, qendresës qytetare. Faleminderit zotë Xhemullarin që jeni me ne. Ndërkohë, nga ana e koalicionit Bashkë Fitojmë, kemi edhe avokatin në kas zotin Franci Nuri. Faleminderit zotin Nuri që pranua të ftesë. Faleminderit juve. A mund të fillojmë me një vëzhgim, meqense qendresa qytetare ka qenë në rolin e vëzhguesve? A mund të bëjmë një përmbledhje si ishte ky proces votimi i pjesëshëm në Imar? Në fakt nuk ngjanin me zgjedhje lokale, nuk ngjanin me zgjedhje të cilat synonin të zgjidhin një kryetar bashkie i cili do të kujdesej për ndriçimin, për kanalizime dhe për ato çështje që kanë qytetet tona problem, se Imara vërtet gjatë këtij viti ka pas shumë probleme në infrastrukturë për shkak edhe se bashkia ka shkuar pa kryetar gjatë një viti, por ngjanin me zgjedhje politike, me zgjedhje shumë të forta, me një klim shumë të tensionuar. Kjo edhe për shkak se palët politike dërguan si emisar politik në Imar titullarët më të lartë të partive të tyre, për herë të parë në histori, dhe një kryetar parlamenti shkoi dhe bënte fushat në Imar. Unë rastisa shumë zyrtar të lartë shtetit, të cilët kishin hapur call centera në restorante dhe bënin fushat aty, po dhe nga krau tjetër edhe opozita shoi si thua titullarët më të lartë të saj për të bërë fushat, që do thotë nuk ngjante fare me një lokalitet apo duke qenë një matë e forcash politike. Kjo për disa arsye, së pari ishte luftë për Bregdetin dhe ne dim shumë mirë që aty ka interesa të mëdha të leve të ndërtimit dhe të zhvillimit të Bregdetit, dhe sepse po të ishte një bashki, po të bashkia ma liqe, apo bashki të cilat nuk kanë interesa të tila zhvillimore, nuk do të kishin parë këtë betej. Së dyti edhe për shkak të çështjes Beleri dhe për shkak të se një vit u artikulua në diskursin publik problemi i çështjes Beleri, arrestimit edhe konfliktit në distancë midis kryeministrit ton dhe atij grek, normalisht që pati një interes të shtuar edhe nga media. Po ty më pastaj ditën e zgjedhjeve dhe çfarë ndodhi ditën e zgjedhjeve, kjo klim dhe ky tension u reflektua edhe aty brenda, pra u reflektua te komisionerët, te qytetarët, te votuesit, të ata të cilët kishin marrë përsipër që të administronin procesin zgjedhor. Ne pam disa qendra votimi brenda në qytet, po edhe në zonat përreth. Ajo që ndodhte në qendrën kryesore që ishte pranë bashkisë në Imar ishte që nuk flitej shqip, pra komisionerët flisnin greqisht, votuesit greqisht, dhe ne nuk arrinin të kuptonim se çfarë apo i bënte presion komisioneri votuesit apo çfarë po diskutonin me tyre, dhe kur i pyesnim ata kishin një arrogancë që nuk e kemi parë në asnjë bashki të vendit në tërë këto vite që ne monitorojmë zgjedhjet, nuk kemi parë një klimë aq të tensionuar. Sa i përket infrastrukturës zgjedhore, nuk është se ishte në ato më të mirat, pasi në momentin e parë që shkuam, gjetëm mungesë listash zgjedhësish në qendrën kryesore. Pam qendra votimit, të cilat ishin jashtë kushteve fizike normale për të zhvilluar zgjedhjet, sidomos në temperatura shumë të larta siç ishte ajo e Imarës. Kjo paka shumë, por ajo që na la shumë përshtypje ishte që i gjithë shteti ishte angazhuar në fushat për të marrë një kryetar bashkie të një bashkie aq të vogël saç është Imara. Një kryetar bashkie të një shteti shqiptar, por që duket se këtu krijohet një tjetër diversion ngjarja, duke pasur dy kandidatë që i takojnë një komësie tjetër apo jo. Që vetë deklarohen të tillë dhe që bën një fushat në gjuhën greke dhe që liderat e partive politike ju përshtaten asaj fushate, dhe kjo sigurisht na vjen keq ta themi, që në vendin ton të zhvillohet një fushat në gjuhën greke. Kjo është tjetër temë pastaj, sepse kjo nuk u zhvillua në të gjithë territorin e bashkisë, pra pati fshatra apo zona administrative si Borshi, Lukova, Qeparoj, të cilat sigurisht dihet që nuk kanë asnjë afiliacion me shtetin grek, dhe normalisht që kishin, pra u krijua edhe një betejë patriotike. Pra zgjedhjet me atë që ne vëmë re ishte që për shkak edhe të përplasjeve që kryeministri pati me kryeministrin grek gjatë gjithë kësaj periudhe,
patëm edhe votime për patriotizm. Pra, u arrit që edhe në retorikën politike të ishte që vota për Partinë Socialiste të ishte si një vot për... Të duke si një vot patriotike. Pra, u arrit si... Zotin Uri, a ishin këto motivet pse koalicioni bashkë fitoi e ankimoi procesin e votimit? Një pjesë e atyre shqetësimeve që sapo u ngritën, patjetër që ishin motivet për cilat të ne ngritëm si koalicion i drejtuar nga Partia Demokratike në këto zgjedhje, ngritëm këto shqetësim në kasë dhe nuk diskutohet që përfshirë administratës, se sapo evokua, dhe administratës lartë shtetërore, ministrave të qeverisë. Ne kemi thënë dhe në kërkesën tonë me shkrim, gjysma e qeverisë praktikisht zbarkoi në Himar. Është e vërtet ajo që u tha që është një bashki e vogël në numra popullsie, 8500 votues votuan kësaj radhe, por ka një shtrirje të gjerë në vijën bregdetare si bashki dhe të gjithë e pranojnë që aty ka interesa shumë të mëdha ekonomike, turizmi, hotelëri turizmi e tjerë. Dhe kur zbarkon gjysma e qeverisë, kur ministrat të caktuar, pa dashur ti anatemojmë, kanë qënë në fushat të angazhuar vitin e kaluar në verit vëndit, që s'kanë asë dhe një loj lidhje me zonën në fjalë, vinë dhe angazhojnë aty, me gjithë stafet e tyre dhe patronazhistët e tjere tjere fenomene, që fatkesisht i kemi vënë re në disa palzje dhe këto kohët e fundit, kjo të regonë që interesi i shtetit aty, ishte që kjo bashkit të mere me gjdo kusht, me gjdo qmim, pavarësisht shkeljeve ligjore, pavarësisht dhunimit të drejtave të njeriut, apo shkeljeve të tjera. Dhe është pra ajo që ndodhi është diçka që ishte deri diku e paralajmëruar me atë që filloi me zotin Beleri. A mos harrojmë se ku kemi nisur në këtë sagë dhe ku kemi arritur. Qëllimi ka qenë që atëherë dhe tani u kuptua çdo gjë është fare e qartë. Qëllimi ishte të merrej kjo bashkim në çdo mënyrë nga qeveria e Tiranës. U bë e mundur që të pamundsohej marrja e mandatit të opozitës i fituar me vetëm 18 vota në atë kohë. PS-ja nuk e kontestoi në atë kohë në kasë apo në kolegj, një diferencë mjaft të vogël duhet thënë. Ne patëm kontestime për bashki tjera si Rogozhina, Belçi etj etj ku ka pasur diferenca 50-100 vota dhe arritëm të rimarrim ripërsëritjen e zgjedhjeve në Rogozhin për shembull me kolegjin zgjedhor. PS-ja nuk e kontestoi në rrugë ligjore një diferencë 18 vota, por zgjodhi një strategji tjetër. Burgosian, që një pjesë e opozitës e konsideron burgose politike zoti Beleri, pa mundësimin e marrjes mandatit kryebashkiakut as nga zoti Beleri, po as nga në një zëvendës i ti eventual pra nga opozita dhe vazhdoj e mbajti qeveria për fajsutit e PS-s e mbajti pa drejtësisht të bashki akoma dhe një vit e gjysëm, duke luajtur me teknikalitete që është vëndi vakant të vazhdoj kryetari në detyr, të risa dhe i më pas u arestua për shkeljet ligjit dhe afera tjera dhe pas taj dhe i kuj fundi u zëvëndësua me nën kryetarët e merad. Dhe arritëm një situatë absurde ku, e them absurde sepse edhe dekretimi i zgjedhjeve u bë me urgjencë. Dy ditë mbasi zotit Beleri ju hoq mandati, edhe ajo e kontestuar nga KQZ-ja, pa i dhënë mundësi dhe të drejtë efektive për të ankuar dhe për të pritur rezultatin e ankimit ndaj një vendimarre të tillë që ishte heqja e mandatit, çfarë bëhet? Dekretohet dy ditë më pas zgjedhjet në mes të gushtit, në 4 gusht, që është e pa parë dhe pa dëgjuar ndonjëherë, aq më tepër me ndryshimet e kodit zgjedhor që ka ndodhur në Shqipëri përpara pak muajsh, kur janë përcaktuar dhe periudhat zgjedhore. Normalisht janë bërë kastile në kod që të shmangen zgjedhjet vendore apo zgjedhjet e përgjithshme gjatë periudhës verës. Ktu ndodh krejt e kundërta, ëh, zhvillohen në bashkinë e Himarës zgjedhjet në 4 gusht. Pse? Sepse aty edhe biznesi i hotelerit turizmit është më i cënueshëm, më i shantazhueshëm. Ne kemi pasur denoncime që ka patur persona që punojnë gjatë 3 muajve të verës në bashkinë e Himarës, të cilët janë regjistruar aty dhe mund të kenë votuar aty. Janë regjistruar në banesa Karabina dhe jo në banesa Fëmir Fimta. Faktikisht edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është pranuar zhvendosja e qendrës së banimit të disa personave, sikurse u njoftua më herët në media. Pra, që ti kapi me radhë elementët që juve ju bën të ankimoni këtë proces zgjedhor, lidhen konkretisht me personat e regjistruar rishtazi në atë zonë që nuk ishin të pranishëm, shkelje e procedurës së shpalljes së datave të zgjedhjeve, meqense rafjala zoti Beleri e ka ankimuar vendimin apo e la duke pasur parasysh dekretimin e datës. Jo, në dienin time është ankimuar kjo çështje.
nga informacioni që unë pata gjatë seancave të kasit për çështjen tani të Himarës, morëm informacion që në datë 12 shtator është lënë seanca tjetër. Pra, shikoni absurdin. Kasi këtej duhet gjykoj, trupa e KQZ-s që gjykon konfliktet, po themi, do të gjykoj çështjen e rezultatit të zgjedhjeve të këtyre palëzgjedhjeve të 4 gushtit, më përpara se sa ankimimin për mbylljen e padrejt mandatit Zotit Bileri, gjë që u la në 12 shtator. Ky ankimimi joni, për cilin jemi ftuar dhe po japim këto shpjegime sot, të gjykohet të hënë. Pra, gjykojeni vetë, domethënë se si çfarë rendi logjik gjëra. Qeveria ka interes që ta mbyll gjithmonë më shpejt këtë gjë. Po, nuk diskutohet. Sa gjasa ka që të hënën të shkojmë në rizgjedhje apo në ndryshimin e kryetarit? Kjo mbetet për të parë nga vendimarrja e kasit. Ditën e hënë janë konkluzionet përfundimtare, ne do të sjellim edhe një herë argumentat tona. Çfarë prisni të gjeni në ato kuti që do të numërohen? Ato janë duke u analizuar dokumentat dhe dhënat, ne presim që të faktojmë ato pretendime që kemi ngritur dhe në dy seancat e tjera për parregullsi, për pengim të votuesve. Duhet ta themi që të paktën ishin 6157 votues që rezultojnë me karta të skaduar, në pamundësi për të votuar. Nga këta ne pretendojmë të paktën 500-600 zgjedhës janë penguar ditën e votimit, duke ju ndërprerë procesi i votimit në mes, për shkak se rezultoi karta e pavlefshme, ndërkohë kemi indicie që ka persona me karta të pavlefshme që mund të kenë votuar, të tjerë me dokumenta të rregullta kanë figuruar në sisteme me sikur dokumentat ishin të pavlefshme. Pra flasim sistemin PEI dhe informacione ardhur nga gjendja civile, kjo na u konfirmua edhe nga shkresat që morëm gjatë këtij procesi, nga KQZ-ja. Me raste konkrete dhe emra konkrete, por që për efekt mbrojtjes dhënave personale nuk mund të bëhen publike, kishte një seri emrash të tillë ku figuronin të dyja dokumentat jo të pavlefshme, ndërkohë ne kishim fotokopjen e kartës apo pasaportës me vlefshmëri 2026 në 2032-shin e merat. Po, sepse sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, kjo lidhet edhe me atë tjetër çështje që pas 75 vjetorit një person merr kartën e identitetit pa afat. Jo, ajo është tjetër gjë. Jo, po flisa për rastet për persona që ishin në moshë relativisht të re. Pra ishin të re dhe kishin kartë identiteti për te afateve të lejueshme me ligj. Po kishin jo, kishin kartën të vlefshme. Pra sot kemi 2024, karta i skaduar 2026, 2027 eventualisht sipas rastit. Ndërkohë në sistemin PEI dhe në sistemin dhe në dhënat nga ardhurat, nga gjendja civile figuronin me dokumentat pavlefshme. Që do të thotë kur personi ka tentuar të votojë, pajisja nuk e njihte dhe thoshte bënte reject. Pra e pengonte në vendimarrje në votim dhe duhet në këtë rast të merrej një vendimarrje nga komisioni lokal, do ta lejonin apo jo të votonte. Dhe duke pasur raste të ndryshme, të trajtuara njësoj apo raste të njëjta të trajtuara ndryshe, atëherë çfarë ka nga pikpamja juridike? Kemi problem të madh sepse ka trajtim të pabarabartë të qytetarëve. Vota e qytetarëve nuk është njësoj. Procedura nuk është njësoj e me radhë. Edhe për faktin që kartat e skaduara, njerëzit thonë, po mirë, dokumentat kanë qenë skaduara, le t'i kishin rinovuar. Ku mbështetemi ne nga pikpamja juridike? Është parimi universal i asaj që konsiderohet siguria juridike. Siguria juridike do të thotë që personat kur e kanë fituar një të drejtë dhe i është akorduar një e drejtë për disa herë, a i e mjertë mirë qënë që e ka këtë drejt. Po, për ndoshtë aktu e dhe subjektet politike, zotin Nuri, duhet ishin më të vëmëndshëm, të bënin të njëjtë një gjë që kam bërë dhe në zgjedhjet e më parshme. Po, nuk është përgjegjësia subjekteve politike kjo, është përgjegjësia e këshillit ministrave, sepse këshilli i ministrave, pra vetë qeveria. Këshilli i ministrave, kur i ka leverdisur, e i kanë zjatur efektin e vlefshmërisë së kartave, sikundër ka ndodhur në zgjedhjet e shkuara vendore. I njëjti qytetar, unë prapë do ta kap me barazinë e votës, i njëjti qytetar që ka patur një kartë të skaduar vjet në maj të 2023-shit, në zgjedhjet e bashkisimar pati mundësi të votonte, për shkak se doli një VKM dhe tha kush i ka dokumentat e skaduara ka drejt votoj. Kësaj radhe, i njëjti qytetar mendonte se prapë njëjta bashkia sot mund vjet votova, edhe s'kam nevojë të rinovoj me atë, po themi, situatë dhe ka shkuar të votoj dhe është pamundësuar votimi. Ndërko kemi dhe situatën inverse, me qënë se ma përmëndët pak ma evokuat për zhvendosin e qytetarve dhe zgjedhësve në Himar. Tani kemi qytetar, një numër caktuar, që ka votuar dy herë për zgjedhje vendore. E dini ju që mund këtë dhe ka emra konkret që ka ndalë, emra dhe njohë, që herën e kaluar ka votuar në bashkinë e Tiranës, tani për efekt të zhvendosis të vendbanimit të tyre në bashkinë e Himarës, kanë votuar në Himarë. Pra ka votuar dy herë? Kjo është e palejueshme. Po normalisht si mund të që një person të ketë dy vota për një palë zgjedhje vendore, të votoj për dy bashki të ndryshme. Më kuptoni? Është pak a shumë si ajo që ishte kazu si vitin e kaluar me çështjen e të burgosurve.
në bashkitë e caktuara. Nëse duhet të një burgosur që po pikërisht, pra një burgosur që adresën e ka në një qytet tjetër, por burgun e bën po themi në një qytet tjetër, normalisht si rregull. Kishte rasti Rogozhinës mos apo dhe Elbasanit, domethënë nuk ka të drejtë që të votojë aty ku ai se mund të votojë potencialisht dy herë. Ai është aty prefekt burgu ditën e zgjedhjeve, pastaj shkon në bashkinë e vet dhe voton prapë nëse do ketë zgjedhje të parakoshme ose të përsëritura një lloj si himara. Pra i bie që një person potencialisht mund të ketë dy vota për zgjedhjet vendore. Apo pse jo edhe tre, nëse do të ketë një palë zgjedhje të tjera. Pse jo për flitet bashkia e Kuçovës, ndoshta në muajt që do vinë. Atëherë këta do t'i zhvendosin prapë ta zgjedhës shtitës, do t'i çojnë atje, sa atje do ke nevojë. Ja do votojnë për nëse kjo nuk është e ligjshme, atëherë jep kjo të drejtë kas që të thotë meqense vota atyre nuk mund të gjurmohet edhe të anulohet votime të bëhen edhe një herë. Kasi duhet i të paktën ti njohi këto shkelje, ti pranoj dhe pastaj ti kuantifikoj dhe në bazë të kësaj të dalin konkluzionin nëse kjo do mjaftoj apo jo për ta përmbysur rezultatin eventualisht. Minimalisht ajo që kërkojmë ne është të njihen këto shkelje. Të njihen sepse nuk është vetëm procesi në kas. Ajo që duhet kuptoni është që të gjitha këto ngjarje, të gjitha këto probleme ligjore dhe debate ligjore nuk do të përfundojnë vetëm me kasin apo me kolegjin zgjedhor eventualisht. Çështjet do të shkojnë në Strasburg. Të paktën ky është informacioni që na kanë dhënë përfaqësuesit e koalicionit në lidhje me atë që është ndodhur në Himar. Pra të gjitha ato çështje bashkë do të shkojnë atje. Provat dhe shkeljet eventuale do të përdoren gjitha në të gjitha instancat ku mbrohen ku mbrohet ligji, kushtetuta, të drejtat e njerëzit. Brenda ose jashtë vendit. E drejtë. Zoti Xhamullari, duke ju referuar të gjitha detajeve që zoti Nuri ndau me ne, por edhe atë që ju keni vërejtur në terren, a janë zgjedhjet e Himarës një pasqyrë asaj që pritet në 2025? Tani si jurist, unë nuk besoj që partit arrestoj njerëz dhe besoj që zotin Beleri ka arrestuar prokuroria apo spaku. Dhe këtu nuk kam çfarë qëtoj. Së dyti, sa i përket asaj se çfarë mund të vendos kasi mbi këto zgjedhje, djenin time diferenca është me e lartë se sa pretendimi që ka opozita për votat. Pra diferenca është diku te 1400 vota në qoftë se nuk gaboj, ndërsa pretendimi opozitës shkon tek 600 vota. Dhe në këto raste, duke marrë eksperiencat e kaluara, nuk ka vendimarrje të cilat çojnë në përmbysje të rezultatit dhe përsëritje të zgjedhjeve në bashkinë. Pra, ky proces zgjedhor është i mbyllur për sa i takon fituesit. Për mendimin tim nuk do të ketë ndonjë surprizë. Së treti kemi një kas që e dim, një organ i cili është që shkon kryesisht nga ana e majorancës. Pra edhe në çështjet që ne kemi çuar në kas që kanë të bëjnë me përdorimin e burimeve publike, përsëri e kemi parë të tendencën, po kjo u pa edhe në hapjen e kutive ku përfaqësuesit e opozitës përdorën një lloj vetoje për të hapur materialet zgjedhore. Sa i përket çështjes së kartave të identitetit. Tani në 105 i kodit zgjedhor thotë që kur votuesi shkon në qendrën e votimit, të paraqes ose kartën e identitetit ose pasaport. Tani ky qytetar që nuk ka kartë identiteti, s'ka pasaport. Atëherë, një qytetar që s'ka as kartë identiteti, as pasaport, si e merr shërbimin në këtë vend? Si e merr një certifikat? Ky është një fenomen që është i prapur në të gjitha bashkitë, nuk është fenomen i Himarës, sepse qytetarët shqiptar kanë emigruar. Dhe opozita me të drejtë thotë që 6150 qytetarëve ju mohuaj drejta e votës. Këta 6150 qytetarë nuk shkuan të votojnë, pra nuk e fakton askush që këta shkuan të përdorin të drejtën e votës. Shumica e tyre janë jashtë vendit. Sepse këta po të ishin do të rinovonin kartat sepse u duan shërbime, do nuk jeton dot 2 muaj në këtë vend pa shërbime. Ata të cilët shkuan për të votuar, pra që janë diku te 300 apo 400 qytetar, të cilët e kishin të skaduar kartën e identitetit, normalisht unë nuk mendoj që është bërë një paligjshmëri, por duhet ishte vepruar si në zgjedhjet e tjera ku ti një e ja fati i te kalimit. Por kjo nuk përbën shkak për mendimin tim, për të këthyër, si të ashtë procesin zgjedhor, mbrapa. Një problem tjetër që ne evidentuam gjatë zgjedhjeve, që ndoshta mund të shtohet atyra akuzave të opozitës, është që shumë banorve ishte ndruar qendrë votimit. Pra vinin të votonin në qytet, dhe ju dilte që qendra e votimit ishte shkuar në një zonë tjetër. Ky ka qenë fenomen në zgjedhjet e shkuara, po i ndronte qendra e votimit brenda godinës, pra nuk i ndronte në një adresë tjetër. Duhet të shkonte tjetër. Sepse kjo demotivon sigurisht atë
qytetarin që të shkojë dhe... Ashtë më moshuar edhe... E moshuar në kushtet motit të nxehta e tjera. Tani, çfarë ndodhi? Një javë për para zgjedhjeve të marrës, opozita dhe mazhoranca ulën në një tryezë dhe përcaktuan apo miratuan reformën zgjedhore që e quajtën në publik, atë reformë të diskutuar, ku dhe ne si shoqëri civile kemi bërë rekomandimet tona. Dhe problemi që ne kemi argumentuar dhe i kemi sugjeruar të dyja palëve, ka qenë përdorimi i shtetit në fushat. Asnjë element i përdorimit të shtetit në fushat nuk ishte objekt i marrëveshjes apo i reformës apo i ligjit faktikisht i krye komisionerit shtetëror. Tani si ka mundësi që pas zgjedhjeve të marrës opozita ankohet se u përdor shtetin në fushat, kur para një jave kishte mundësinë t'i vinte kusht mazhorancës që të merreshin ato masa të cilat ne kemi propozuar, ato ndryshime në kodin zgjedhor, të cilat parandalojnë përdorimin e shtetit, e kështit ministrave, e deputetve, e atyre mekanizmave, cilat dijen tashmë se cilat janë, për ta blerë votën me liqë, apo për ta blerë votën para se proceset zgjedhore të vijnë, për të zhvendosur ata njerëzit nga një bashki në tjetrën si të duan ata, dhe kjo është e liqme, sepse nuk, ata nuk kanë bërë në një gjithë pa liqme, por nuk është normale dhe nuk është fair, nuk është një proces me integritet, sepse ata për sa kohë kanë ushtruar të drejtën e votës, ata dhe sa kohë janë transferuar sipas afateve ligjore, ata ju del sepse ato janë zgjedhje cilat janë përsëritse dhe janë zgjedhje nuk janë zgjedhje të përgjithshme. Pra, një javë para kishte mundësinë opozita. Nuk e ushtroi presionin e saj për të ndryshuar në reformën zgjedhore ato elementë që prekin realisht zgjedhjet. Çfarë pleku? A listat. A ti mbyllim akoma më shumë. I kemi të mbyllur, ti mbyllim akoma më shumë listat. Dhe kaq. Nuk jam dakord me thënë drejt, pa dashur ta bëjmë debat, po reformë zgjedhore ne si opozit reformë zgjedhore, termin reformë zgjedhore nuk e pranojmë. Ashtu nuk është bërë reformë zgjedhore. Pra i quhet ndryshime në kodin zgjedhor. Po bën ndryshim, por a mund të futë edhe ky element që thotë zoti Xhamullari, mund të kërkojë kam pas propozime në tavolinë. Reformë zgjedhore ndoshta kam qenë kam dhe prova dhe fakte dhe video që kanë pasur të gjithë, edhe zoti Gjiknuri, po edhe zoti Bilekbashi, po edhe zoti Alibea që ishte më përpara pjesë e komisionit, janë propozuar të gjitha ndryshimet për të ndaluar shtetin në fushat. Nuk e përdorën këtë mundësi. Jo, nuk jam as pak dakord me këtë pjesë. Opozita këtu në atë tryez bisedimesh nuk kishte as nuk u lejuat i shtronte fare këtë çështje. Është në rekomandimin e SBO, ka pasur një të gjithë të kënaqur. Ka pasur një veto, një fën në recevoir, do më thënë që nuk donte as ta dëgjonte mazhoranca për as një loj ndryshimi ligjor tjetër. Atër më të kështë se dole të jene projekt për bashkët. Nëse nuk bët dil të projekt, sot i kështë listat e hapura. Jo, s'ka lidhje fare. Se ka thënë vetë celi bashkë. Jo, s'ka lidhje fare. Po, jo, bë për listat. Po, ta shpjegoj, sepse jam pak në brëndësit të këtyre negociatave, do më thënë, dhe i kemi dhe informacion dhe si këshiltari grupi parlamentari dhe i kam dëgjuar dhe shpjegimet që janë vënë ndaj deputetëve përpara se të merreshin këto dhe i kam informacionin. Ne gjykojmë nga jashtë si qytetar dhe si interes. I kam dëgjuar dhe nga brenda dhe të garantoj që opozita kaq ishte maksimumi që mund të arrinte me këtë lloj negociatash. Jo, është kaqë opozita maksimumi që mund të që nuk është kaqë. Se më tepër apo sepse ju kërkuar më maksimumi mund të mos vënë asgjë. Jo, i ka kërkuar më tepër. Ka kërkuar më tepër. Do ishte me lista të hapura, po mos bëhet asnjë. Kjo është diçka, kjo është një retorik shumë e thjeshtë. Jo, është retorik. A do ishte me lista të hapura se do të ishte se mund të ishte, se si mund të bëhen listat e hapura? Ka rrezuar Hershin. Dakor, po si mund ta bëhen? Si mund të bëhen listat e hapura apo format të tjera pa votën e mazhorancës? Opozita nuk i ka e vetme votën dhe s'po e bën këtë gjë. Jo, nuk është çështje e mazhorancës. Konstitucia e vendosi Hershin. Kushtetuesia e hodhi poshtë Hersin në formulën e vjetër. A do të thonë që në zgjedhjet e ardhshme do shkoni pa Herës? E bëri kodin praktikisht të pasbatushëm, pra ishte detyrueshme që të ndryshoheshin vetëm këto 2-3 elementë. Atëherë opozita e kishte mundësi, kishte çështje, por nuk donte t'ia dinte fare mazhoranca. As nuk donte që ta dëgjonte këtë lloj propozimesh. Hapësira e vetme që u la ishin këto që ishin me detyrim nga gjykata kushtetuese dhe asnjë pikë tjetër. Prandaj edhe ne themi që nuk ka patur reformë zgjedhore. Jemi dakord me konstatimet e zotërisë, ne duam që ato të përfshihen, por nuk pranon mazhoranca absolutisht as të diskutohen. As të diskutohen, jo më që të ketë një shans që të miratohen. Dhe për listat, është një debat që nuk e di, domethënë opinioni publik është ata të imuar opozita. Ndërkohë që mazhoranca që ka 78 doli dakordsi. Ja ta shpjegoj se si mund funksionon. Mazhoranca ka 77-78 vota. I duheshin 84 vota për ta kaluar një reformë të tillë. Ose një reformë, një ndryshim të tillë.
çfarë propozonte majoranca? E keni thënë për listat e hapura? Jo. Çfarë propozonte? Propozonin vendosin një herë me 10.000 vota. Dhe nga 10.000 vota propozuan ta zbresin në 7.000. Pra kush deputet arrinte që ishte mbas liste, të merrte 7.000 vota individuale e ka përzente pragun. Ky është propozimi i gjykonit. Në dijenin time. Dhe ajo që na u tha. Çfarë praktikisht me rezultatet e 2021-shit, e dini se sa deputet do ta tekaloni këtë prag, po të miratoj propozimin e PS-s? Po ju mund të kishit pragun tuaj, vetëm 6. Vetëm 6. Po kjo ishte negociat. Po pikërisht pra duke dua vota tuaja ato që më bënin dot gjë. Kishit frikë për 10 votë zotë Nuri. Absolutisht jo. E dini sa është pragu tani? Praktikisht. Tani është lista e mbyllur, tani s'ka është hequr fare Hersi, po pragu i disa dy deputet. Ka raste mund ta kalosh pragun edhe me 4000 vota ose me 5000 vota. Po tani ndërkohë me propozimin e PS-s duheshin 7000 vota. Po shikoj, merrni bën llogari. Mos e gënjeni publikun tani, se një tretë e listës është e mbyllur. Bëni llogari sot. Është e mbyllur apo jo? Po praktikisht një tretë është e mbyllur, po prapë po keni 2 të tretë duhet të mbledhin vota për një të tretën që është e garantuar. 2 të tretë një deputet ngjelë në qark. Zotë Xhamullari, sepse jemi në fund edhe ndoshta me shumë pak vota. Këtë duhet ta lëmë për një tjetër diskurs. Faleminderit zoti Nuri, gjithashtu faleminderit zot Xhamullari që ishit këtu. Mbetet një debat i hapur për të cilin një program tjetër do të ishte i përshtatshëm.